Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allah në falendrajmë, lefdata dhe mshira zotit qoft për të dërguarin e ti. Musa a.s. i pati dy momente pak të vështira, të cilat vërtetuan apo në e pah bindjën e popullit ndaj Allahu të zvëgjel, ose ma konkretisht ndajmësimeve të musës a.s. Rasti parë, është rasti i magjestarve, të cilët e sfiduan musën a.s. për fillëmisht, pasaj, kur a, Allahu ja mundësaj me mrekullin e hudhjes e shkopit dhe shëndrim në gjarëpër, që ti glabroj, ti haj ato gjarëprat e rrem të tyre, pra litarët e shëndruar më thojza në gjarpin që me ndërin njerëzit sa ata nuk u shëndruun për me magji e bën i gjatil kur gjarpi musës i hangër litar të këtyre ata i ranë Allah të zëvgjel pra magjistarët në seshde edhe e pranun musën për pejgamber e pranun Allahun për zëtë musën a rejtë selam për pejgamber pra u banë musliman në këtë rast të dini se faraoni përdori ato hilet e veta si që përdori në gjithmonë mashtruesit për ta mbajt kontrolën e, mbi popull edhe për ta të, të lovit gjendjen si mendore logika ashtu edhe emosionale të popullit edhe tha kë është i madhe ju i që ju kam su kështu ju i kini bo planet që mua me ma bo të rafti para popullit edhe pse popullit e dinin mirë po ja që kur të verbohet njëri edhe ose hesht ose besan atë që po e dëgjon. Edhe kështu la uqatti an aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Tha do të jau kpos duart do të jau ëm do të vari do të kryqëzoj, do të thonë do të dënoj. Qëllimi ishte të më të mëdha, nëse nuk ktheheni nga kjo e vepër nga kjo bindje nga, nga kjo dëshmi. ë me gjithë frikën që i friksaj ose ose ë të rrecën e vrejtjes që ua bëri faraoni nuk u tërhoqën që ndruan të fuqishëm në besimin e tyre dhe i than faqdi ma anta qadin inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya fan ban kryej ata që kanë jetë edhe që kanë mundsi sepse ti ke mundsi vetëm në të na dënosh në këtë në këtë botë. E ne e shpresojmë shpërblimin e Allahut të Zotëjal në botën tjetër. Pra u forcuan, qëndruan besnik, Allahu të Zotëjal me plot bindje edhe nuk nuk e tërhoqën. Edhe pse e dinin ata se faraoni ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë, nuk po bën shaka faraoni për aq për më. Mirë po qëndruan fuqishëm. Ë ky rasti i parë. Rasti i dytë është kur kaloi Musa alayhis detin u mët faraoni popullive të panë, se si Allah zë gjelë e shpëtaj musën me popullin e vetë, pas një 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 friksimi edhe një sfida, kur dole në ne, pas shumë peripecish që ju ndohë dhe njëra prej tyre ishte edhe kur Allah zë gjelë e ordrej musën a.s. që të futej në Palestin bashkë me popullin e vetë, edhe në momentin që ata hynë do të largohej armiku ose kundështarët e tyre. Mirë po, popëli Musës a.s. edhe pse i panë kretë atë ndodhi si Allahu është ka të faraonin, i ndihmej Musës a.s. e tjere tjere kretë gjërat, prapë nuk patën gudzim, nuk patën vendosëmëri për ta besu atë që thështë e Musa, e Musa nuk fletën nga mendja ti, por me, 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 le, me, me shpallit zotit. Edhe i thanë Musa s.a.s. Idhëhëb ente wa rabbu ke fe katila inna ha huna ka idun. Shkati me zotin të në lufta, kur ta fitani betejen, kur ta mëtë një armikun, në edhe në Në për momentin përrim këto. Kështu i thanë Musa s.a.s. Edhe pse këta kishen qëndru me Musa s.a.s. me vitet të tëra. Unë nuk e di sa vite kanë qëndru, Spakus më garo me lezun, do shtë të dikun në ndonje li bërshkruun, por se dhe mund kjo ndodhi, ka ndodhë pas disa viteve sakrifice dhe peripetsi, edhe që e, ishen afer musës, i panë gjitha këto gjera që ndodhen, se si Allah e shkatraj faraonin, i shpëtoj këta e qelit detin, këta hyen për midis detit, dolen anën tjetër, ju vëdha Allah u nga më të mirat, e, pa me perime me lloj-lloj mishit piekurt, të pjekur të përgatitur zim kret gjana që prej prej qëll dhe prej tokës e jep të Allahu, prap Musa sallallahu alajhi i thanë shkoj ti me Zotin, na korrim këtu. Nuk e kishin atë bindje siç e patën magjistarët atje edhe u përqendruan edhe ishin në gjendje me vdek, edhe pse Musa i u tha faraoni aty i u tha kam ju myt, edhe e dinin se kam ju myt. Këtu, Musa i u tha popullit vet, vetëm eja ja hyni, Allahu po të hyni në momentin që hyni ata s'kan me luftu, kanë me ik. Nuk patën guxim. Pse magjistarët patën u vendosën, u përqendruan këta nuk. Nëse sjellim kretë dhe e shoshitim në mënyrë të detajuar, e shohim ndikimin e dituris, ndikimin e dijes, ndikimin e dijes që njeriu më forcon në iman. Prandaj të dashë vëllezër, edhe motra, keni kujdes më në sa të mundeni dije, më sa nëse ti thon magjistar nuk kanë hend me Musa alayhis salam. Është vërtet, por magjin të cilën e kanë ditë ajo është një lloj dije, do të thotë normal e prap, por që i ka thut tek imani, tek besimi, se i kanë ditë ato format e dallaverëve, çish me bon kur kanë pa po Musa alayhis salam që se ka me dallaver të tillë, janë bindë se kjo është me iman, me hakikat, është mrekullin nga Allahu azza wa jall. Prandaj edhe kanë qendruar të edhe pse nuk i kanë ra Allahu azza wa jall asnjëherë, domthonë në sejdë kanë fjalën me namaz, me namaz me falni, një me namaz 2, një javë 2 javë nuk kanë mësut e Musa alayhis salam një muaj dy muaj një vit dy tri etj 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 porse dituria mençuria që kanë pas larg i ka çu në iman edhe i ka forcu pastaj kjo dije deri në vdekje përkundër atyre të tjerëve të cilët të cilët nuk kishin arrit me e njoft të vërtetën pra me marr dije sa duhet me njoft vërtet sa duhet sikurse këta magjistar që ishin larg edhe dituria e magjis i çoi deri tek ë të kuptuarit e besimit të vërtet. Përkundër popullit të cilët ishin njerëz të thjesht, ishin njerëz të cilët ë ishin robruar më herët, nuk kishin kohë më mësua të tjerë tjerë shumë arsye mund të janë, arsye mund të janë mos arsye, por e rëndësishme që nuk i kishin atë dije e cila i dërgon deri tek forcimi edhe qëndrueshmëria në në iman. Prandaj edhe nuk u forcuan ose si më thon nuk e kalon provimin, andai mon salallahu selam pastaj 40 ose u distancuan nga vepra nga bindja e tyre edhe tha o allah un distancohem un me vllain tim nga kjo fjalë nga kjo veprë e popullit tim allahu subhanahu wa taala i dënoi duke i lënë në fytyrë të tokës të bredhën poshtë dhe lart për 40 vite me radhë derisa u ndrugjën erata erdhën një gjenerat tjetër që ishin rrit në devotshmëri në liri në diturin, në bazët të shëndoshat fes, sepse Musa a.s. i mësante dhe i mësaj dhe i mëvdekje, pasaj e morë këtë mësian ju që e i bënuni, pasar si i Musa a.s. në u edhe në profetësi ka mendime që ka qenë edhe kjo profet, edhe e qliraj Palestine në mata bura normal me bete, pasaj e qliraj, mirë po, dhe më thonë u kryu një ambient një mentalitet tjetër. Pra, kretë kuptimi kësaj që përmendëm dhe i tashë është, mësimi i jonë që nëse marim dituri e një ofë mirë Allah në zëvëgjel, atëherë do të forcohëmi në iman e para. E dyta, gjdo profesion, gjdo dhije e cilë atë afran të Allah në zëvëgjel, është dhije do beshme. është dhije do beshme. Gjdo dituri shfrydzëje për të arrit imanin, mjeku, mjekësin, duke pa krimtarin e njeriut, si Allah ka kryu mjeku mund të arrit deri e forcimi imanit ai njeri i cili merret me gjeografi, ky tjetër me fizikë, me kimia, me ndërtim, a tjetri me bujqësi, lektori e tjerë tjetër në çdo gjë që shohim, që dëgjojm, ka argumente për njerëzit. Prandaj secili mundet në profes... përmes profesionit vet me kuptu të vërtetën, me kuptu ekzistencën fillimisht Allahu te zotëj, pastaj e faktin se ai meriton të adhurohet, edhe njeriu është i vogël, kurse Allahu është më i madh, ai që e ka kriju këtë gjësinë që meriton në shtrohme. Ashtu siç magjistart e shfrytzuan magjin për ta kthyer në dobi dhe në iman, të njëjtën gjë do ta bëj cili njeri në mezanatin zanatin e vet të ta shfrytzoj për ta shtuaj imanin, për ta besu Allahun dhe për të t'u nënshtru urdhave të Zotit. Allah na bëft të ditur, na mësot çet dituria të na çojë deri te besimi dhe të na forcoj Allahu kët besim deri në vdekje. Zoti ju ruaj dhe roft, يلا الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته